Nisë të e 4, nisë të e 4, nisë të e 370. Që të e kohë dindis më duke. Edhe dyta një, që ashtot? Jo, jo, vetë një. Faktura nuk i kam, këtë qëto dyja. E oke, okay, ani, këshyri e se. Që të e kohë dindis. Po, po. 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 Certificat lindet për mu. E, po thua, primea? Po dhe, vet, po, primea kam një certificat. Vesh një as? A për vesh për veti? Po, për se non. Qyqy. Pa shra zoti, po kesh pra koka. Kesh koka. Së kompri. Së kompri. Ani u po. Qa u bëna këtë? Së në bëjtë? Po, po. A, bre, mi të bosh, a po. Iro, po, me bërë me ju e këtë po bacë. A dole, mi se me shërë kërë shërë. Jo, që ka dole, shërë. Pa të bërë e këtë. Unë e do bërë i të, një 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 marë në letra. Në mund e e vanë. Ne, se së këtë të mija, më se bërë kësë në të uja. Një certifikat lindjes me duhet. Certifikat lindjes, certifikat lindjes. Ama, i fa dokumenta ke, nuk e sena. Jo, ne jam, ne jam, nuk jam në temën. A pa shet një ubrë? A pa shet një? Qa, certifikata? Po, po, certifikata të ligjës. Ka dole, qërë. Tu për shkun kuventi komunal është, a? Po? Tu në nuk shesën, për me shita kotin supermarket. A së pëtlo me një nëllë në supermarket? Jo, në diku supermarketive që, a do të me të dhonë një evrë për me marë. A tu për shërbime, a shërbime, të na, se t'i jep dikuj parë, për diçka i dhojnë e bleme. Ti po më ngallëzën. Pi që hajde, nështë kina është shumë rrë, nuk kam vështu këtu, i kam e gjashre tjep, kam e në maskori. Ti jem ki mu, e mu ki më kryje, e më në kam Sinan. Sinan. Po. Që është anë e? Sinan. Sinan. Po. Po është? A Sinan, a Sinan? E Sinan e kam, me së. Një, një, qërë një, së më më tanë. A me i, a me ju? A po tanë? Qëtë, apo dënë si nanë, apo dënë si nanë. Qëtë apo dënë? Unë e përdu si nanë. Si nanë. Po. Vishë ka dole, qëtë sërë, vishë pak. Apo dënë? Jo, ka dole, për detë në qërën edhe Ramazan edhe përnaj në dhe katë një trutë. Qërë, vishë pak. Apo dënë me i, apo dënë me y. Unë e përdu me si nanë. Unë e përdi që përdu me si nanë. Po ka dole se s'po dija kanë co ty Ramazoni e muhe. Po apo dhe me i a me y? I a me y? Po po shkryve që qysh duhet me shkru. S'po me interesant, s'po duha dhe me këshirë bëllim. Shkru ma atë qysh duhet. Ane, oke, okay, mirë. Po ta bëj kështu me y, po ta bëj. Po. Rajko, ja pa shajrin. Shala të rë mirë. E kështu bjenin. Që mërë leku kam? Që... Që mërë leko? Sënë. A, o, lësë që mërë leko vijqe. Sënë. Që, këta është kina e këtu një problem tjetë. Që fa probleme, mërë burë vesh probleme për një mjëmë. Një mjëmë. Adore që cërë. Apo dojnë me që të burë, a me që burë. Që mërë leko, a që mërë rio është? A e që mërë leko, që mërë dhjem tonë, për të ashtë të ti gjysh kërruat. Qëra, apo dojnë me që se qyje, me që, tjetë në gjithë, qyje që sishte, a me se qyje. Me që. Po, atë fort atë mund, që shirojsh, na s'ku që... Po, burë, unë e gjerë s'fishtën, jaran e ku s'pos, po, unë e s'ku ti që shkruat. Unë e piti, po t'koftoj. Qëre, para emë në apet bojnë në shime, diqka, për në bjerë në s'ku zojnë, aktu e sa në t'ishme shumë, si do mos me këta ndërkomtar kena shumë problem të këto. Jo në bëllitë njëftime, në certifikat, anë e në kena, po kena shumë problem, kështu që ishte që i ma mirë... Po, në ndërkomtar, po s Jo, kjo është vetë. Dhe rëshirë, mos e kje dhe tonë e këmë tonë. Jo, kjo është vetë. A, është ashtë. E, zërët, janë, në një marë, qafë, qafë, në një marë. Shafë, në një tonë, se më se një gjë. Në duhe. Se falë me ta. Jo, jo, pra ta jo nuk thira. E kam një parë, tu e po kemi problem që zakonin që shtorë me vjenë, pra me shkru një të para, se në nësë. E kemi me qëtë, ose që mërleku në vjenë. Syna, që mërleku, po da shkuti me qëtë buda, po me qëtë fort. Po.
apo dal me q fort çe kani apo me q bu çeni po ta çeni çeni po me çe këtë duzë a ma rrejnë po po çeni çe rrejnë me po janë alo po që se nani këtë që është po duzë çeni jo me q ta qif çeni nani